الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أفلندرم الله ونما ضرور تبارك وتعالى ذبيم صلوات بي پیغمبر صلى الله تعالى عليه وسلم أذن بشوكتتي أذن بتجيثاتات تسلت انديكون ذبسوين روغن تير ديرن ديتن جكيمت Pastaj ka thon Imam Tahawiju Allahu pas mëshiruar wala shay'un yu'jizuhu, dhe nuk ka diçka në mënyrë absolute që është e pa arritur për Allahun e madhëruar. Zoti jon është një, Allahu jon dhe gjithësisë, kjo botë nuk ka zot tjetër, është i plot fuqishëm. Edhe fuqia e të madhit Allah është e përkryer. Nuk ka mundësi në mënyrë absolute të ekzistojë diçka, e as të imagjinohet diçka e që të jetë e pa arritur, e pa mundshme për Allahun Azza wa Jall. Sepse kje cilësi i të madhët zët, fuqia është e përkryer, është e paskajshme, e pa përfunduar, e Allahu duhet të kje cilësit e përkryera. Pra ta Allahu ka thonë, inë Allah ala kulli shejin qadir, shumë herë, me dhjetra herë, Allahun Kurane ka përshkrua vetë vetën, se për Zotin është gjdo gjillet, nuk ka kur gjërënd. Herëheratje kur dënë me cek fuqin e ti që e ka për të dënuar rëbë të vetë, anë pësa ta janë numër të madhë, anë pësa ta janë me fshatra dhe me qitete, po edhe krej dy janë me deshti madhi Allah, me shkatruë, nuk ka kur farë. Qështje apo kur farë, pune e cila është apo veper e pa arritur, e pa mundshme për Allahun Azza wa Jall. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, me të vërtet Allahu për çdo gjë është i plot fuqishëm. Për çdo gjë, bash për çdo gjë është i plot fuqishëm. Edhe ka thonë Allahu, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, dhe Allahu Azza wa Jall për çdo gjë ka fuqi të mjaftueshme, është qadir, për çdo gjë ka fuqi të mjaftueshme, çka të ka qef dhe çka të doj me boj madhi Allah të bareke wa ta'ala. Edhe njeriu ka fuqi, edhe kemi thonë ma heret se njeriu në disa sifate cilësi mërë pjesë me të madhi në Allah, në të njëta cilësi për vetëm në aspektin gjëfësor. Allahu ka forcë dhe ne kemi forcë, por edhe ne njerëzit kemi forcë, por edhe bubrecat kanë forcë, edhe insektet kanë diçka që quhet fuqi dhe forcë, por fuqia bubrecave me fuqinë e njeriut dhe fuqia e njeriut me fuqinë e elefantit dhe fuqia e këtij krijesa me fuqinë Allahut Azza wa Jall proporcionalisht është shumë e madhe, bile pa krahasueshme. Pra fuqia të madhit Allah, Azza wa Jall, është e paskajshme dhe për Zotin nuk është rënd kur gjati si vje rënd që ka dhe që bëj. Për ata Allahu ka thanë, wa ma kanë Allahu li u'jizuhu min shej, nuk ka asgjët pa rrëqme për Allahun, nuk ka diçka që ka është e pa mundur, e pa rritur për Allahun.
في السماوات ولا في الأرض أسن شيء أسن توك إنه كان عليما قديرا نقادر شكا شاشت باريتور شكا شت أراند ثقيل فر الله نوال مضروار شكا كان شيء ذن توك متورتت الله وشت ميديش مذاشت ميفورتي أي كاكريو شيء لا إله إلا الله أذا كاكريو توكن sa është pesha e madhe këtyre krijesave të Zotit, sa jenë të mëdha këto krijesa të Zotit, emrana këtyre krijesave, sa ka krijesa tjera të Zotit, asnjë këtu nuk janë rënd për Allahun. Wa ma kana Allahu liyu'jize. Nuk i bohen Zotit shumë, nuk i bohen Zotit rënd, të bareke wa ta'ala, krej këtu krijesa që ka krijuë i madhi Allah Azza wa Jall, sepse Allahu është i fort dhe fuqia e tina është e pa skeshme. Thot pastaj autori në vazhdim, wala ilahe gajruhu, dhe nuk ka zët jetër pas Allahu Azza wa Jall. Kjo është fjalët të uhidit, në të cilën kanë thirur në të gjithë pejgamberët e të madhit Allah të shëkimi cekur edhe maheret e një budullahe ma lekum min ilahin gajru. Kjo ka qena e parola ku krejt pejgamberët e Zotit prej Nuhit aleyhi selam deri të Resulullahi Muhammed sallallahu aleyhi sallam kanë thirë në të një budullahe adhrojen e Zotit, ma lekum min ilahin gajru, o ju njerëz, juk nuk keni Zot tjetër. Nuk keni Zot tjetër, por aje që ka është më rëndësime që këto, është se prej metodologjisë që e përdor Kur'ani, në fjallën në kelimit të tauhid, në fjallën e tauhidit, është fjallën shahadet, është fjallën la ilaha illallah, e përdor edhe në mohim edhe në pohim. Nuk e pohon Zoti është një dhe kaq. Por Zoti është një dhe nuk ka tjetër. Mohim, pohim. Kur është fjala te la ilahe illa Allah, një herë pohon. Një herë mohon e pastaj pohon. E mohon do të thonë e refuzon. Refuzon të ketë Zot tjetër. Pastaj vjen pohimi, vërtetësimi, se vetëm një zët e kini ju. Nuk ka zët tjetër që meritan të adhorohet me të drejtë, kështu duhet thuhet. Sepse të thu nuk ka zët tjetër, e thëtë e je për, se unë kam qatë zët. Dhe e thëtë, po unë kam atë zëtën tjetër. E një nuk po themi se ju nuk keni zëta, ju keni se nuk mujtë ta mëhoj, se ti pohën, nuk mujtë bindi. Por qatë zët që pa adhoran ti, nuk është adhurimi i ti me të drejtë dhe i drejtë. Nuk ka zët jetër që meritën të adhorohet me të drejtë, nuk ka kjo mëhem. Illa hu përpës Allahot, përpës ati. Për atërsi Allah i madhruar këtë metodologi e ka ndjekur në Kur'an, se kjo është me plot, me përkryer. Për të mohuar njëherë krejt me miliona dhe mira dhe qindra mira zota që kanë qenë dhe janë dhe ndoshta do t'i pjellin, t'i lindin njerëzit për ideve tyret mbrapshta, me imposht, me anullu ata, me i deklasu, me i mohu, e pastaj me vërtetu që ata që në realitet ka qenë, Allahu ka qenë, edhe është, edhe do të mbetet, dhe është i vetmi cili meriton të adhorohet me të drejtë, sepse zota tira nuk meritojnë të adhorohen me të drejtë, anë pse njerëz të quajnë Zota kushtimisht, anë realitet nuk ka. Ka thonë Allahu sa për shambull, wa ilahukum ilahun wahidun, dhe Zoti ju është një. Me logjikë që nosh, do të kishte, me logjikë që nosh të muslimanëve natërësht, po dhe me ata që në natërshmeri, do të kishte qene mjaftuar, dhe Zoti juaj është një. Wa ilahukum dhe Zoti juaj ilahun është një zot, wahidu një zot, s'ka tjetër. Deri shtu nuk përthat s'ka tjetër, përthat është një. Po kur të thush njerit me që më është një, thot për dhe një përsa kanë me kanë. Përsa ka pas në herë dy zot e tre, po
që është të thujnë besimtarët po, por ata të cilët janë pagan, mund të thujnë, për atë arsye ka thonë vazhdim, La ilahe illa huwa rrahmanur rahim. Nuk ka, në vazhdim nuk ka zot tjetër illa hu për posti Ar-Rahman, Ar-Rahim dhe ka cek dy emra dhe dy cilësit njëjtë në ko Ar-Rahman i gjithë mëshirëshëm dhe Ar-Rahim i mëshirëshëm apo mëshirë plot. Pra jo të, ka cek të dyat edhe mohimin edhe pohimin këto, sepse mund dikush në përmjet frëzimit shejtanit mallkuar thot pone, po ju besojmë ju e muslimanëve që e keni vetëm një zët, po këna morë vesh, vetëm se edhe ne kena zotin ton, edhe kena budën atë atjertë hindus të kanë lopen atje, ku ta dionë atjertë kanë mëshërët të kanë latin në Lozan, edhe kështu më radhë, për të mëhuar këtu krejt, nuk ka zët tjetër, klapa i cili meritan, apo heq pa klapa, të adhorohet, me të drejt, illa hu, apo illa Allah, për post madhët Allah azza wa jall. Është me plot, është me fort. Pastaj ka thonë në vazhdemi më Tahawiju, duke përshkruar të madhën Allah azza wa jall, dhe duke cikur besimin e drejt dhe të madhët Allah, kadimun bila ptida, daimun bila ntiha, Allahu është i pari, nuk ka fillim. Allahu është i fundit, nuk ka mbarim. Allahu është i pari. Kjo është nxjerrë në prejetit Kur'anu në surët Hadid, huwa al-awwalu, wal-akhiru, wal-dhahiru, wal-batinu. Allahu huwa al-awwal është i pari, wal-akhiru është i fundit. Vetën e ka quajtur të parë, edhe është i parë. I parë sepse nuk ka asgjë para tij. Çka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam hadith të Imran ibn Husajnit, "Kan Allahu wa lam yakun shay'un ghayru." Ka qenë Allahu, por s'ka pas asgjë me Allahun. Ka qenë vetëm i pa fillim. Wa kana arshuhu ala al-ma, dha ka qen arshi i tij mbi ujë. Wa kataba fi dhikri kulli shay'in wa khalaqa as-samawati wal-ard. Pastaj i ka bër caktimet, ka derrët. Kulli shay' do sand. Wa khalaqa as-samawati wal-ard. Dha ka krijuar qiejt dhe tokën. Huwa al-awwal, Allahu është i pari. والآخر ذا الله është i fundit të baraka wa ta'ala është i fundit nuk ka asgjë pas ti. Pra të arsye pejgamberi ka thonë alejhi salatu wa salam prej duave të cilat i ka bon Allahumma anta al-awwalu felejse qableke shej wa anta al-akhiru felejse ba'deke shej. O zët, ti e i pari, nuk ka asgjë para teje, dhe ti e i mrami, nuk ka asgjë pas teje. Pri duave që ka bo, kur ka desh me lutë madhin Allah Azza wa Jall, Allahumma antal awwalu, felejse qable ke shej, o zëti e i pari. Me pëhue me gojë, dhe me vërtetua dhe me zemër se Allahu është i pari, nuk ka pas kur gjo dhe Zoti ka qenë. Këta dy emra, apo këtu dy cilësit madhe të Allah, janë të mbjellura edhe në natyren e njeriut. Për dhe logjikën e shëndosh ti, sepse me logjikë të shëndosh, gjithë se në dëmërë qëka të dush, qëka shef, dhe qëka kupton, dhe qëka mund të imaginosh, që është e krijuar, e shdo se në është e krijuar, pas të madhe të Allah, dohet jetë e krijuar nga dikush tjetër. E a i dikush, do t'jetë prapë i krijuar nga dikush tjetër. Edhe a i treta ti dikush, do t'jetë prapë i krijuar nga dikush tjetër i katërt. Edhe këto halkat, këti zinxhiri, nga kë dhe nga kë dhe nga kë, për prej ti dhe ti dhe ti,
me lexik që ndosht duhet përfundojnë. Duhet përfundon, dikun, ku o funi? Mësë më nxje 500-500, ku o funi? Mësë më si lapet? Funi ku o? Ka fund. Zbohet pa pas piknisje. E nëse ka piknisja tërqaj nga erdhë. Si punë e njerëzve. Me pas afsi njeri ju prej këtujt, me një prendi dhe sërgjështë e vetë, rënjën e vedejt e Ademi a.s. tani më ku, a dhërë më nalti Ademi ka me shku, Ademi ka në pat nane, babë. Gjdo se ndohet vinë fund, nalit. Të ketë fundikon, të përfundajt, të ketë sacin të fundit, e tani më ku. Për atë arsijat atë cilët nuk e kanë besuar të madhe në Allah, si filozofët, dhe shkum shkenstarët, profileve të ndryshme, këtu janë hutuar, se si au ka kojtë, me thonë, po këtu ndalë për tashmë kohë, tashmë qka, nga, Allahu, edhe nuk ja ka qitë goja, e pastaj je natyra, je materia, je vetvetiju, je faktor të ndryshëm ka ndikuar, je pri majmunit, e majmunit për kujt, për edhe i prej diku, për kujna krijuaj, Për me mundi tjetër, për dhaj tjetër në fondat i pe kuhit. Qysh me dha përgjegje, pastaj. Qysh me mush me anën njerëzve. Se kjetë dynja dhe tana këtu miliona krijesa, jenë të krijuara vetë veti ju. Vazhdim shmeria aty në është e lehtë, sepse njëri ju për i kuptën ligjet. Për mjëllë gruni për ti për del tjetëri. Po për ka bazën, për ka farën. Po dhe burët martohet me grunë, edhe për delë fëmija dhe nuk ka ndo një farë ku me ditë qka. E sa hi forme e krijimit të fëmiju të, po shdëse enda është mërkullia Allahut, por me gjithate e natyrshme. E natyrshme, po mire në fillim atje krejt ka. Pra, Allah i madhruar është i pari, Nuk ka asgjë para tina Dhe është i mrami Ka thonë Allahu kulli shenë halik Illa wajhë Gjdo sen dhe të shkatrohet La ilahe illa Allah Asgjë nuk është për jet Për pës lartë madhërija ti A i mbetet A i nuk ka fund Nuk shkatrohet Imagine kur shkatrohet gjdo gjë dhe mbetit e vetëmi Allah dhe këthëm të kodër të në ka qeni madhi Allah dhe s'ka pas koqa as tok, as qej as uj, as gjë edhe vjen ko as ka koqa është i vetëmi Allahu as zë u gjel ne pëthemi i pare e nuk pëthemi vjetri disa prej më të kelliminve Kemi thonë më të kelimunat atë cilët i kanë futur mendje në vetë, i kanë dhonë shumë më shumë prioritet, se sa citateve, ajeteve, koranore dhe hadith pejgamberit, alejhi salatu vë selam, që në përgjithësi këtu fraksione, i kanë kundrështuar seleft e parë, kanë thonë se edhe kadim është prej emrave të Allahut, i vjetër, Por ulemaja se lefve asë njëherë nuk e kanë quajtur Allahun i vjetër. E pse? Se kanë quajtur i vjetër. Sepse kur është diçka e vjetër, të e mas ti qka është e që vjen? O është i ri. Pra të arsye gjithmonë në Koran, shprehja i vjetër, vjen kur ka diçka mas tina apë masaj që është e re. Për shumë ka thonë Allah hatta adhe kel urgjunil qadim. Pëse ka thonë Allahu e ilem jehtedu bihi, fëse i kulu në hëve ifkun kadim. Fë nëse nuk udhëzohën ata me Koran, do të thonë në udhëzim me nurim dritën Allah, që ka që Allah Koranin mek, do të thonë i këto jenë ifkun, jenë shpif, jenë trilime, jenë dvjetra. Gjithë mua në arë shprejhja e vjetër, kur për balësaj, për përtrihen, për vinë se në treja. Pra me thonë ka qenë zoti i vjetër, ju që është vjetruaj. Po kur thush i vjetër, dhe me thonë mund të kuptohet, të mbetet hapsir,
se mira që ka orë pastina është ma i ri, atër që ma i ri të adhërojmë ne. Se kurse disa ide krishterve, po edhe të shqiptarve ignorant, feja katolika është me e vjetër, të këthehemi në bazë. Për në ka këtu pun të vjetër e tre, kjo është një, por Allah nuk e ka qytë vetë vetën kadim të vjetër. Edhe ulemaja kanë urejt me thonë Allah është i vjetër, por është i pari, se vetën ka quajtur i pari pa fillim dhe i fundit i pa mbarim. Edhe ka thonë, rahmetullahi aleyhi mam tahaviju, wala jefni, wala jebid, la ilahi illallah, ose la jefna, wala jebid. Dhe nuk shkatërohet, dhe nuk humbë, nuk asgjësohet. Nuk shkatërohet. Kjo është me besu dhe me deklarue se Allahu i madhruar subhanahu wa ta'ala ka qenë, është dhe do të mbetet dhe shkatërimi, nuk i përshkruhet, nuk i përket dhe nuk e godet dhe asgjësimi të madhe në Allah. A e godet çdo krijes, çdo gjë tjetër pas Allahut, edhe arshit tina, që është krijesa e parë, edhe melaqet e tina më të afërta, si Gjebraili, Mikaili, Israfili, melaqet tjera, edhe hamelatul arsh, melaqet që e bajnë, që bartin arshin, çdo send, që ka thonë Allah, kullu men alejha fan, çdo gjë që është pas Allahut, jefni, la ilaha illallah, hum, tretët, Ana shkalohet, s'ka, është duk. O jebë ka vajhë o rabbi ke dhul gjelali o lë ikram dhe mbetet lartë madhrija zotit tënd të bareke o ta'ala. Ka që sa për sëd, sepse kemë pas taj një dërës pak matë gjatë në veçant, e që ka të bëjmë me kader, është pak i ndonë, Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala sejidra Muhammed, وعلى آله وصحبه وسلم realizoi studio produzioni krenaria në Prishtinë.